Të hënën në startup do të flasim për zhvillimin e bletarisë në Kosovë, ngjecjen e kësaj veprimtarie, problemet ekzistuese rreth eksportit të mjaltit e shumë çështje të tjera. Në startup do të cilim edhe zonjën Valbon Sadiku e cila merret me rritjen dhe kujdesin e bletëve. Të hënën nga ora 21:30 në emisionin Startup në Radio Televizionin 21.